Qarku i Shkodrës është përfituesi projektit të mbështetur nga ambasada Gjermane për artimin e planeve të riskut nga përmbytjet. Ky plan është prezantuar në Shkodër me pjesëmarrjen e gjithë institucioneve, ku prezente ka qenë edhe zëvendës ministrja e mjedisit, Oljana Ifti, e cila u shpreh se ky plan është një model për rajonin e Ballkanit. Dokumenti që ju keni në duar tregon qartë për shumë dimensionalitetin e nevojën për të përshtatur ndaj ndryshimeve të klimës. Objekti kryesor i projektit është përmirësimi menaxhimit të riskut nga përmbytjet, duke u fokusuar veçanërisht në masat jo infrastrukturore, siç janë parashikimi, gatishmëria dhe planifikimi hapësinor. Do doja të falenderoja grupin e punës të projektit të Gizit, Qarkun dhe prefekturën e Shkodrës për këtë produkt të rëndësishëm i cili për herë të parë në rajonin e Ballkanit sjell risi të tilla siç është harta e rizikshmërisë. Masat përshtatse ndaj direktivës të Bashkimit Evropian për përmbytjet. Por prefekti i Qarkut të Shkodrës, duke vlerësuar takimin, gjatë fjalës së tij, u shpreh se shkodranët nuk kërkojnë plane, por duan që mos përmbyten më. Unë kam një lutje për ambasadën edhe për shoqatën, me qëllim që ky anëmë, ky bashkëpunim, të kalon sakun e menaxhimit situatës kur mytna, për ne e rëndësishme është mas më mytë, ma në i tjerat nuk kanë vlerë, Në kena nevoj pra që imi më lehë tonë të mënime me zjedhë rezultatin e saj, po kja dënë jo vetëm më organizu i takim, po dënë financu dhe një studim për punin parë, që të pak të në Shkodran, banor të Qarkut, Shkodës të Dinçi, pa më vasisht cili koalicjene, cila qeveria në pushtet, ata duhet të Dinçi, cili a planin qeveri shqiptare për këtë zonën ma të rëzikshme që nëllet në hartën e shtetit Republikë Shqipnisë, që Shkodra në ratë parë të kenë përveç presidentit a këta që të venë atë në murë, të kenë edhe i hartë, si nuk dhe të mytet. Kryetarja e Këshillit të Qarkut të Shkodrës, Greta Bardeli, u ndal në rëndësinë e këtyre planeve, të cilat janë mbështetur edhe nga ky institucion. Institucioni i Këshillit të Qarkut të Shkodër, në kuadër dhe bazuar në kushtetutën e Republikës Shqipnisë, e cila përcakton se Qarku është njësia ku ndërtohen dhe zbatohen politikat rajonale dhe ku ato harmonizohen me politikat shtetnore, bazuar në aktet ligjore, të nxjerra në bazë për zbatim të kushtetutës, ka miratuar konceptin strategjik të zhvillimit rajonal, ku një ndër prioritetet e këtij dokumenti është edhe mbrojtja nga përmbytjet. Një ndër mekanizmat e duara për perëndalimin ashtu dhe për reagimin eficient janë dhe hartimi draft planit ndër rajonal për menaxhimin e rrezikut për përmbytjet për Qarkun Shkodër dhe 8 plane lokale të hartuara në kuadër të këtij projekti. Por nga ana tjetër, zëvendës ambasadoria gjermane në Shqipëri gjatë këtij prezantimi deklaroi se qeveria gjermane është e gatshme të investojë për të minimizuar rrezikun e përmbytjeve në Shqipëri. Gjermania ka një përvojë të qërë në menaxhimin e rrezikut të përmbytjes dhe prandaj mbështet edhe vendet kudo në botë që të përgatiten më mirë dhe të paksojnë rreziqet e përmbytjeve. Të kesh plan është shumë mirë, por shumë e rëndësishme janë masat për zbatimin e planeve dhe ne duam që të gjithë të jenë të angazhuar në mënyrë aktive që të luajë rolin në tyre. Qeveria gjermane është e gatshme që të mbështesë këtë dhe aktivitetet e ardhshme në muajt e ardhshëm. Ky plan i cili u prezantua në Shkodër është bazuar në direktivën evropiane për përmbytjet dhe është hartuar nga ekspertët ndërkombëtar. Ju faleminderit që keni ardhur në emër të